Ilir Meta, që mban pozicionin e presidentit të Republikës, ka deklaruar edhe mbrëm në një studio televizive, siç kishte bërë disa herë më parë në daljet e tij, se ai do të vazhdojë të qëndrojë larg zyrës së tij në Tiranë, por do të vazhdojë të bëjë fushat në Vlorë. Është e dukshme që Ilir Metën e kanë shqetësuar shumë sondazhet dhe tereni që tregojnë se LSI po shkon pikjat. Ndaj edhe ka vendosur të dalë në fush betejë vetë, duke braktisur detyrën e presidentit. Por kjo histori është një fakt i gjithë ditur nga çdo shqiptar, pavarësisht për gënjeshtrimit apo justifikimit qesharak që përdor Ilir Meta për këtë skandal dhe çmenduri të radhës. Për te i kësaj çmendurie që Ilir Meta bën duke dalë në fushat kur duhet të jetë mbi palët dhe simboli unitetit kombëtar në cilësinë e presidentit, ka edhe disa pyetje të cilave Ilir Meta nuk i është përgjigjur akoma. Me çfarë lekësh qëndron Ilir Meta në Vlorë? Me çfarë parash paguhet karburanti? Me çfarë makinash udhëton? Po stafi i tij që merr rrogën në presidencë paguhet për të qëndruar në Vlorë në fushatën e shefit apo në institucion? Përgjigjet logjike janë dy. E para, janë paratë publike që Ilir Meta i përdor për të bërë fushat për LSI-n në Vlorë, bashkë me stafin e presidencës që paguhen nga taksat tona dhe bëjnë fushat për bashkëshorten e shefit. Dhe e dyta, mund të jenë paratë të padeklaruara që janë donacione nga persona të paidentifikuar. Edhe nëse është e dyta, stafi dhe presidenti kanë braktisur detyrën dhe zyrën për të cilën paguhen. Në të dyja rastet, Ilir Meta është me të dyja këmbët në shkelje, dhe mjafton vetëm kjo për të thënë se Ilir Meta është i fundit që mund të flasë për ndershmërinë, zbatimin e ligjit, apo shfrytëzimin e resurseve shtetërore për fushat elektorale.